dy minoren, një djalë dhe një vajzë zhduken në Tiranë. Dy fëmijë minoren janë denoncuar si të zhdukur nga familjarët e tyre në Tiranë. Sipas burimeve të policisë vendore, mësohet se të zhdukurit janë një djalë 13 vjeç dhe një vajzë 14 vjeç. Denoncimi për zhdukjen e tyre janë bërë nga nënat e tyre, por ndërsa djali është gjetur, për vajzën e zhdukur ende nuk ka asnjë informacion.